Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kujtja mërë er të mundja, së të qumështi do të shëron të kaqë shumë së mundje, eksperti lë pa fjalë. Me gjithë i lachet kanë anvacuar shumë, kjo pje e shishme e ndë konsiderohet si një i lachi pa diskutuar shumë në shtëpi sidomos në zonën e gripit dhe tëftotit, shumica njërzve përbalen me probleme me një fytë i rituar. Nëse dëshironi të shpejtoni shërimin dhe të parendaloni, zhvillimin e sëmundjes, kërkoni shpotim në këtë i laqë të vjetër të gjysheve tona, me të cilat ata trajtonin kolon ton dhe dhimbje në fytit, dhe që mjekët janë nende dhe e rekomendojnë së një pluhur për fytin, dhe më shkrit, bët fjalë për qumshtin e thekur, kjo është një pje njohër edhe si qumshti shërbet dhe karamel, por pa marë parastyr së të sti e qua njërzit, të gjithë kanë të njëtin për fundim, i cili është se lehtëson në mënyrë efektive kolën, përshpejton maturimin edhe ekspektorantin e sekresioneve nga fyti, lehtëson në dhimbjën e gjokësit dhe më shkrit me një kol të fort dhe ka një efekt që të stues në të gjithë organismin. Japë se duhet të pini qumërsh të thekur, sinuse dhe rjedhja e hundës. Nëse sheqeri shkrihet, a i lëshon një erë të dobë dhe të mpret. Nëse ke një sinus të përflakur, hund të zënë, ose hund të lëngsh me butësisht, thithni këtë aromë kini kujdes që të mos të të proni. Thithni këtë tymë për mes hundës tuaj vetëm disa herë, pas të mbi dozdimi mund të shkaktoj, dhimbje koke. Kolla Nëse keni një kol të tha dhe një kërvishti në fyt, është më mirë të përgatisni që e thekur me një herë. Do të qëtësoj dhimbje dhe gërvishtit në fyt, dhe gjithashtu do të përshpejtojë procesin e shërimit të kollës dhe kështu zgjatjen e tëftotit, dhimbja e gjokstit, ndërsa kolitja piqet, ne gjithë një më shumë për shtatëmi me kolitjen, e cila mund të shkaktoj dhimbje të forta në mushkri dhe gjokst, veçanërisht dhe këduham pyrstit. Në këtë rast, mje këtë ende rekomandojnë që umështin e skremuar si një pluhur për mushkrit, Qomështi në grotë para se të shkoni për të fjetu relakson tërë rorganismin kështu që ju do të bini në gjumë më shpejt dhe gjumë e juaj do të jetë më i mirë dhe me cilësi më që të suese. Receta e qomështit Vendos një në 3 lukë qaj sheqerë në një tengjere dhe ngrohen një atë në plak. Sheqeri shkryhet shpejt, pra ndaj është mirë që të mos të largohen nga soba, sepse mund t'ju djekë shumë letë sa po sheqeri të bëhet i lëngët dhe me njërë të artë shtoni me njëherë qumshtin 200 dhe në 300 ml dhe pastaj taj përzdini e zirjen. Përzdini për të shkryr karamelin më mirë dhe më shpejt e cila do të ngurtësohet në fillim, Lërën i tëftohet pak. pastaj taj pjenin dërsa është të ndenë zetë në mënyrë të tolerueshme të ngrotë. Nëse sheqeri ju djek aksidentalisht, i dhe një atë dhe përgatit një një dozë të re, në rast e keni një temperatur të lartë nuk duhet të konsumon një produkt të qomshti. Ju gjithashtu mund të pini qomësht të thekur kur nuk e një dhimbje. Do me thënë kur jeni të shëndechëm, si do mos parës të të shkoni në shtratë, në vënd të sheqerit ju mund të shkrini disa karamele me mentolë, ka shije të shkëlqyeshme dhe një efekt më të fortë se sheqeri. Qumshti ndihmon për rënien në pesh Pirja çdo ditë qumshti ndihmon në rënien në peshë, sidomos tek femrat. Ai përmban pak kalori dhe shumë ushqyes. Me gjitha të për posë rënjës në pesh, femrat nuk mund të shmangin dot, fryri në stomak që shkakton qomshti. Qomështi është burimi mirë proteinash. Si pas të dhënave në gjdo 30 ml të qomështi të lopës, gjendet një gram proteine cilësis të lartë dhe e pasur me aminoacide. Kjo protein frenon nepsin dhe ju mban të ngopur për shumë ko. Alternativat bimore të qomështit për mbajnë më pak protein, ndaj janë më pak të shëndechme. Masa muskulare që më shtendimon në ruajtën e masës muskulare për shkak të aminoacideve që a i përmban, për më tepër, për proteina shtazore nga qumë i lopës, për thithet më let nga trupi dhe forcon muskuit. Burim kalciumi, qumë është i pasur me vitamina dhe minerale, veçanërisht kalcium dhe vitamin D. Kalciumi gjendet let edhe t'ek barishtet por ju duhet të hanë një dhjetë racione me spinach për të përfituar të njëtën një sasi kalqiumi që gjendet në një gotë me qumësht lope. Qumështi kunder plakjes Pirja e qumështi qdo ditë në në parëndalimin e osteoporosës të këgrat, vitamina D e cila gjendet të këtë qumështi, në dimon në ruajtjën e shëndetit të kockave dhe masës muskulare me kalimin e moshës. Humbja e masës muskulare si pastoj e plakis është më e madhe të këfemrat se të këmeshkujt, që ju mbron nga së mundjet. Përmbajtja e vitaminës A, K2 dhe acidit indyrorit e këqomshti dhe nën produktet e ti, ndimojnë në parendalimin e së mundjeve si diabeti dhe së mundjit e zemrës. Qomshti shkakton nakne. Nga ana tjetër si pas të dhënave qumshti shkakton inflamacion dhe pyrja gjdo ditë e ti nëzit shfaqen në e akneve që eliminohen me shumë vështirësi. Qumshti shkakton fryëri dhe problemet të tjera me tretjen. Stomaku e ka shumë të vështirë të përpunoj këtë produkt bulmeti. Me kalimin e moshës, sistemi tretës do pësohet dhe qumështi shkakton fryrit të mëdha që zjastin për gjithë ditën. Kjo është arsyeja pse duhet të bë një kujdes me konsumimin e qumështit. Qumësht kanel dhe mjalt, kura naturale, kundër dhimbjeve të kokës. Në ngarkesën e përdiq me dhimbje të kokës janë këthyrë në një shqetësim të përhershëm. Lodhja, stresi, luhatje të tensionit, apo një gjumë një të rehatëshëm, shkacet janë nga më të ndryshmet. Shpesh vetë me qëllimin që dhimbja e kokës të ndaloj, konsumoj mi lachet të shumëta që herë funksionojnë, e herë jo. Sugjerohet një kombinimi cili pihet, kur keni dhimbje koke për të lehtësuar dhe eliminuar, krizat e forta të padurueshme. Të gjithë për bërstit natural dhe që nuk e dëmtojnë fare organismin, nëse konsumohen, gjithë që ju duhet është shkanel, qumër dhe mjalt. Në një qajnik, hedhim një got me qumërsh dhe e vendosim në zdjarë për të ngrohur. Aty shtojmë dy luk qaj me kanel pluhur. Qumështi duhet lë në zdjarë që të arri pikën e zdjerjes, Këshillohet që të kini kujdes të mos të lini të vloj shumë, pasi një zdjerje fort do t'i humbiste vlerat e nevojshme ushqyese qomshtin me kanel e kalon në një gotë qelqi dhe aty shtojmë një lukë qaj me mjalt, Duhet a përzdini vazhdimisht në mënyrë që kanela të mos kuloj në fund të gotës. Kështu, kur të apini, shia efort e for të kanelës do të jetë neutralizuar më së miri me qomshtin dhe mjaltin. Pas ti të keni pyrë qomshtin me kanelë dhe mjalt, është e mira që të shtrini për disa minuta dhe të prisni, që pia të bëj efekt. Qom shte ingrodhe mjalti ju që të stojnë muskujt e kontraktuar nga dhimbja, ndërsa substancat të cila gjendën të kanela arrin të neutralizojnë receptorët e dhimbjes dhe kërshtu krizat në formën e goditjeve fillojnë dhe zbehen. Nëse nuk e një kanel plur, këshillohet të përdorni edhe shkopin të kaneles Mjafton që në vënd të dy lugëve të kanelës pluhur, ti zë në një shkop kanel dhe më pas të ndish një hapat si në recet. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falimin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!